Këto, si duke Xhelo ka kesh kuptu, duke i thonun që qëfëse të bëndi kush presion, bëni edhe ti, apo qëfëse të bëndi kush kësnim, bëni edhe ti. Kër Xhelo shumë mirë e di që i këmë thonë, që ka do që zdo me u bo mua betë aty mrena, thire personin edhe falnin dhomë të kuqe. Qëfëse në mua bete private që nuk i duhe në emisionin. Nuk po dëndi hapë, po? Ja këmë bo me di, onë sot Xhelos, që ajo shka ka bo është kesh për mu. Ky nuk e pranon që e ka thonë qashtu, thot unë e kom thonë ndryshe, në adim që ka ka folën në dhomë të kuqe, edhe tash a ka qenë shpreja ti gabim, a s'ka qenë shpreja ti gabim, nuk e di, po është më nësi që nuk e në fjallë që unë i thomë dikuj që fëse të kërsnën, dikush kërsnën dhe ti. Thomë që fëse dikush të kërsnën, thirën dhomë të kuqe edhe kalëzëj që nuk ja dërën ato sana. Mirë, më nësi është që Xhelo duhet mua më kërku falje për që shu shprej në dhomë të kuqa atë ditë. Unë e kështë në marë të qati për kësëpare, të YouTube-ja dhe ti të kërkoj shumë falje që qëna në kam. Ndo është të e më kanë shumë nervozë, së këti që kam falje, kërkoj falje publikisht, edhe banorë i kërkoj falje. Xhela nuk kanë finale, ta kini me dije. Muni me luftu që shdojnë, apet jam maj forti, që jam kanë finale, jam kanë maj lishti, në është amë që ta shbrona maj forti. Respekte. Pra, nga këj moment, Xhela mu nuk është finalist? Jo, Xhela nuk kam. Jo, nuk është, do më thonë e hup imunitetin e finales, mirë që e dha vetë sigurisht për bisedës me mund që ka pas e pas ka kuptu që nuk ka qenë mira jo, edhe mu gjatë bisedës në private më tha që po të ndojnë me mëzirë për finales, ta po une mu i më dhonë ndërreqe për finales me vazhdu lojë normal, me luftu vetë për finale, mirë që pas ka marë vendimin vetën si kom përzi, po edhe si kur mës ta kishte marë këtë vendim, unë e sonde kom pas mja hekë të drejtën e imunitetit. Mirë, ti marim disa komente pak edhe për këtë kjesë. Kështu që i vetëmi finalist, tash për tash është i vetëmi finalist, pa drejtë nominimi për momentin është vetëm Maria. Po du me i pyt pak manor të ndjeni ma të qetë, tash që Xhelo nuk është mu finalist? Samet? Po. Artisa, komplimente për Lukun, i paske në gjyros flëkt, shumë mirë për të rikan qështu. Falim derit, Samet. Komplimente dhe ty, paske hek flëkt. I kom gjyros, fakt për ketë. Po, e di, e di. E po është që i ke bu flëkt e barda dhe në sërmënje që i ke hek krej. Po, se ketë diçka shka i hoqë edhe pëse i keqë. Mirë gjithë se po do kësh prapë se pra bukër. Falim derit, qëmë. Qëfar me ndimi ki për këtë vendim që Xhelo sa po e morë? Valoj, nuk di, nuk kam koment. Në pesoj që u hekës edhe maherët e ka diskutua dhe me mu, ka thonë që peshe që i banorët nuk jenë të knauqën. Okej. Mënej që i vendim burërërër ka morë me qëta. E bëdi. Mënej që i edhe kështu i kom thonë Xhelo si mëse ba dorës mëse ashtu kështu shkëm finale se ki publik. Pra ti e mendon Xhelën si lojtartë fortë në shpe? Po, po, unë e mënej. A mu të kitë gjas që ka hekë dorë për finales, ka bon mirë. E gjas burërërër, po thamë. Halal i koftë, e bëdi, se më kanë tjetër e në ashtatë dikosh kështë në shëmull në ashtatë, kështë allan mënë be aman mësë më hek një finalin e kështë shëmull, po halal i koftë, në thamë. Valentina?